Zgjidhjet e parakushme parlamentare dhe ato vendore do të shënojnë fundin e krizës së pa precedent politike në Shqipëri. Kjo është deklarata e kreu demokrat Lulzim Basha në mbledhjen e kryesisë dhe ish grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Burime brenda mbledhjes bëjnë media për News 24 se Lulzim Basha ka dhënë udhëzime të qarta antarëve të kryesisë dhe ish grupit parlamentar për vijimin e aksionit politik. Mësohet se krye demokrati ka theksuar se alternativa e Partisë Demokratike është duke u përgatitur dhe do të bëhet e qartë qytetarëve. Sipas tij, kjo alternativë synon jo vetëm zgjidhjen e problemeve teknike, por do të shërbejë si piknisje për zgjidhjen e krizës politike dhe afrimin e zgjedhjeve të parakoshme. Për këtë qëllim, kreu i opozitës ka kërkuar përgatitjen e strukturave të partisë për zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe zgjedhje vendore në të njëjtën ditë. Bashë urdhëroi që e gjithë partia, jo vetëm forumet drejtuese, të zbresë në terren për të kontaktuar qytetarët dhe t'i bëhet e ditur se zgjedhjet e lira e të ndryshme të parakoshme përbëjnë zgjidhjen e krizës politike në vend. Kreu i Partisë Demokratike ka thënë se raporti OSB Odir dhe rezoluta e Bundestagu Gjerman, duke shpresuar se deri në tetor nuk kanë ndërhyrje negative nga vendet skeptike, përbëjnë skanimin e gjendjes aktuale në vend. Sipas i vendi tashmë gjendet në fazën finale të zgjidhjes së krizës. Gjatë mbledhjes së përbashkët të kryesisë dhe ish grupit parlamentar, Basha ka evidentuar reformën zgjedhore si të rëndësishme për opozitën. Ai ka argumentuar se reforma zgjedhore jo vetëm jep zgjidhje problemeve teknike, por edhe shënon piknisjen e zgjidhjes së krizës politike, duke ofruar zgjidhjet e parakoshme. Gjatë mbledhjes mësohet se kryetari demokrat Lulzim Basha ka vënë theksin tek fakti se nuk duhet të ketë asnjë iluzion se aksioni opozitar do të ketë ndërprerje apo tërheqje.